është mbajtur trajnimi për krimin e ekipeve në rastet e fatkeqësive natyrore dhe fatkeqësive tjera. Ky trajnim u mbajt nga shoqata TMK dhe FSK, si dhe simpatizantët Elita, në bashkëpunim me Agjencinë e Menaxhimit të Emergjencave, në të cilën të pranishëm ishin nënkryetari Lulzim Aliu, drejtori Arben Halili e zyrtar komunal nga Drejtoria e Shërbimeve Publike. Nevoja për të tilla trajnime thonë se u pa sidomos në kohën e pandemisë. Nga shoqata treguan se një lloj trajnimi i tillë po mbahet edhe në komuna të tjera me përgatitje të zyrtarëve, stafit të tjerë që mund të jenë të angazhuar në raste të ndryshme të fatkeqësive. Sot e kemi ngritin edhe funksionimin e qendrës operacionale në raste fatkeqësive të ndryshme, e që bartës të këtij aktiviteti është dega e Nerodimës dhe dega e Karadakut, pasi që ne e kemi ndarë në gjithë Kosovën degë tona, në bashkëpunim me komunën e Frizaj, e cili sot po ashtu edhe ditëve tjera do synojmë që përmes të njohurive tona që i kemi, t'i ofrojmë gjithë më mundësi dhe gjithë kapacitetin tonë të njohurive, jo vetëm komunës së Frizajt, por dhe gjithë komunave tjera në Kosovë. Sepse fatkeqësit janë pa planifikuara, pa imagjinuara, prandaj ne duhet jemi të gatshëm që si të përballohemi me sfidat e fatkeqësive, andaj edhe sot zhvillohet kjo aktivitet së bashku me komuna që i potencova, se si mund të bëjmë më të lehtë për balin me këtë fatkesit në rase ndodhin. Po urojmë që të mos ndodhin kur. Nën kryetari komunës Lulzim Aliu, një organizim të tillë i mirëpriti duke e cilësuar si të domosdoshëm. Kemi një takim që ne konsiderojmë që është një ndër takimet e rëndësishme, një fillim i një bashkëpunimit me shoqatën e pensionistëve të TMK-s dhe FSK-s, e cila do të jetë në funksion të qytetit, të komunës, po edhe të institucioneve tjera në vend. Është hapi parë që e kemi të bashkëpunimit dhe është një praktikë e mirë sepse secili zyrtar në komunë, në institucionin kudo që funksionon, duhet ta di vendin e vet në rastet e fatkeqësive. Ku flas për fatkeqësisë të niveleve të ndryshme, prej aksidentit në rrugë deri te nivelet më të larta të fatkeqësive, domthonjë gjatë tërmeteve, luftrave e tjerë. Shoqata e pensionizmit të FSK-s dhe TMK-s na ka ofruar këtë shërbim, domthonë në trajnimin e stafit, në trajnimin e qytetarëve dhe të tjerëve që janë të interesuar për këtë fushë. Është një mekanizëm i mirë që komuna mendon që ta shfrytëzojë në të mirën e qytetit po dhe të Kosovës në përgjithësi. Në këtë trajnim përveç zyrtarëve komunal kishte edhe përfaqësues nga institucionet e tjera si policia, zjarfikësit, ÇGMF-t e Kryqi i Koç.